Ce-a, baby? Mirë më njësi nga një video e re. Ne jemi bërë shumë e turp që kur kemi ardhur këtej. Nuk e di pse jemi bërë kështu. Ama rëmuja gji edhe që nuk le dy gurë bashk. Edhe me që alafi sot të vram gishtin për hertë parë. Dhe në doli gjak. Se e futi atje të koshi. Ku shkel në kam ti që kryot ajo apsira e vogën. Vendosi gishtin edhe ja qëpak ajo. Hik. Hej. Hik edhe vjen duar të tina unë. Dhe i kësh. Hik bret mami gati. Hik vishu ti dhe ajte të regojmë outfit of the day. Hik vishu. Ik vishu. Ik vishu me dadin. Pacim Logan. Kush bebi? Po qam bebi? Po qam bebi? Ne tani do dalim për kafe. Unë u lava dje dhe i kam bërë flokët për shetë si që shikoni. Janë akoma ujtë pa fara. Po tani që do delesh e sigur që do marrë lastikën me vete, do t'i kap të pusë sipër, se bën shumë vapë, shumë vapë, ua. E kisha harruar këtë të nxehtin e madh. Këtë verën e Shqipërisë dhe Greqisë. Dje, jam tamam si pas plazhit, jam bërë gjumësh, dhe dukem fix. Si që dukemi kur jemi pas plazhit. Dje vajtëm të ka ideti andej në Milos, që ju e keni parë të video e kaluar edhe thashti ndaja video dhe të hapja tani një të re, që të mos bëhen shumë edhe të mos bëhen shumë të gjata, të mos i kemë unë do me thënë shumë siklet për ti edituar kur janë shumë të gjata. Tani, kjo të mbritur që këtu. Okej. Ne vajtëm i zgjuar, hëngrëm më njëzin, i dhashtë shumët për të mbranë. Edhe do ikim të pim një kafe, do vemi këtu të lagja kush, ku të shpje dhe me thënë, nuk është do të largohemi shumë me makinë. Do pim një kafe dhe shpresoj shumë që Logani të nërlerë të pima të kafe në lehati. Sepse që ku kemi ardhur këtej, është grindur goxha. Edhe nuk i bëfaj se jo ndryshimi klimës, jo shumë njerës. Logan nuk është mësuar me njerës, Logan është mësuar vetë me mua dhe me Albani në shpi. Edhe është shumë njerës gjithë të gjere e normalisht që dhe do grindet. Plus vapa, ka të bënd vetën. Edhe kështu, shpesi që Logan të në lërë të pëm një kafe të mamë. Nuk fle gjumë, nuk fle në karotë. Do vetëm të lëshosh edhe të ikli. Akoma nuk ka filluar të ngrijet në këmë të mamë, bënd 2-3 hapo si që bënd e në fillim, edhe bije. Edhe unë që përshpresa e shumë që kur do vinë me pushim, Logan do ikte. Parë nuk ikën. Dami, dhe ta lë këtë. Edhe, do vë kremi një dilin më vonë. Edhe jove du të dregoj më vonë se që të bëjmë gjatitës. Veshja është kjo bluza crop top, që është e shkurtër. Kështu. Edhe kam veshur me këto fundin, që ka një të qarë, edhe kam lërë të tiki max para një 2-3 vitesh nuk e mbaj mënd, edhe sërse e kam veshur shpesh. E thasht ta vesh të një, që është me këto njërat e bardh me blu, si flamuri i Greqis. Ok, vëmë të tani. Unë nuk vëdo të kremë flok lëshuar. Ok, tani da ikim, se vëti që vape që këtu. Shikoni pak që kam veshur qunat e mi. Shikoni pak. Shikoni. Të dy njësoj, vetëm gjyra e ndryshon. Zgjidhni tani kush është më i bukur. Hajde Logan, hik vet. Wow, wow, wow. Wow, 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 what are you doing? What are you doing? Po që është bërë një qunë një tërpë shumë kë. Hajde, hikni tani para. Bravo! Bravo, Logan! Bravo, baby! Dori në djelë. Sa shora tani një mdjetë? Nuk është da është në zetë përha. Po përpishemi të arruajmë Loganin sa më shumë nga djeli, po edhe shumë nuk do bërë këshu si që bëjmë neve. Kur do mësohet e i? Qërë bëjmë tjore? Kjo pjesa këtu
është e babit Albanit, komplet kjo bache e madhe, ka dhe qikëndej. Po këtu zakonisht ai ka qejf që të mbjelli gjëra. Kjo është limona, mandarina, portokalle, nuk e di unë, se se dalloj kur. Edhe po ti marer. Kjo këtu gjigandja është një arë shumë e madhe, sigurisht tani, këto pemët nuk i kam bjela i, po që i ka dhe më thënë, edhe kujdeset për to. Kemi këtë pemën, që në Anglit e BMQ të blesh një nga kjo një deg, të voqë, këllë bën 100 pound. Këtu ta blesh si pemë, që ka atje? Më duket se kjo këtu është kastravec, kjo i gjati? Se më sigurt. Kam bjela dhe më thënë disa gjëra, ti përqen të kujdeset. Ka dhe tërnda fila, që e në këto këtu speca, apo e fotokopë. A, jo, këto e në barbunja, shikoni, unë nuk e din që fse i daloni juve. Por, ka e në dëgjohet vogla, me qënë se ka qefë të mërët me të punë. Kur të ngjitemi sipër, ajo ati e më duke se është darët kjo pema e madhe. Kjo këtu, apo jo, kjo tjetra këtu, kjo këtu. Kur të ngjitemi sipër, do t'i tregoj një avokado, njërën që e ka gati 1 meter, tjetërën pak më të vogël, por nuk e din që fëse do mundemi të futemi dhe pak këtu. Se po shikoj qapem të tjera ndi poshtë, ose u linja, nuk e di që janë. Kjo është makina që kemi marrë me qëra lafi, është shumë e madhe, është me 6 vënde, edhe tani do ikim. Po kjo pëse bëri, dërë, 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 thjesht që të shikoni sa e shmyrët në Greqi, të kotë për një krasim. Neve sa e kem naftën? 1.35 dhe benzina 1.35. Të dyja 1.35? Po. Kurse këtu 1.93, 1.99. Ka të, apo jo, 1.62. 1.62, se... Pa të dytë para që e? Ajo është benzina V-Power, që është për makina që këtë shpejtë. A, okej, dhe më thënë është nafta dhe dy poshtë benzinë. Lip lartë benzin dhe naftë për bashkë. Oho, lartë. A e morët vesh vetë, më thëmë. Së po flesë me. Ta një ka akletet a i, po prapë edhe me aklete po shtypte. Po kur është pa aklete dhe pa qërape, i vë gishtin atje të tek edhe e lëvis. Shiko. Jo akletet aty. No, no, no. O tyri, se do vi dadi tani, do ikim tyra. Do ikim tyra me dadin? Ndërko, unë 2 minuta pas e dojla nga shpia, se nuk duroj dot, kapa. Më duket si kur kam shtruar një batanie këtu mbi supa. Pa, fiks ashtu. Në shumë vapë. Vajta mora onë me i kape, gjera këto ca i mora, s'kam... Ose jo, në bas diteve kur dora dje, par dje, u lyve, po gjatë ditës nuk ka shansi, se të vete ajo pudrat ndidhet këtu e tërat pikon. S'ke që do. Banin që më nëzirkohon të detarja. Edhe më janë djegur supet, duke bërë gjiro, kjo këtu, edhe kjo këtu. Se dhe mos kjo që i ka me makinë dje, po më prekte djeli, kur po shkoni me plash, o, zote, e tani po më djegin. Më janë djegur që ditën e parë që erdhëm, do me thënë erdhëm në vetë një natë, të nesërme në mëngjes, para dite si tani, u quam dhe dollëm gjiro. Dollëm gjiro, vajtëm të banka thujem ca lek, vajtëm blem pjastër për mamin, edhe kaq, nuk vajtëm në asë një vënd tjetër, do me thënë, ato janë një rrugic, këtu është banka, e cënë qik metra më tutje, është, ishte aji dyqani, edhe kaluam më këthujem braba vajtëm të kafja, të ka kafja e bukur në det, vetëm kaq, do me thënë, asë 20 minuta, sa prita Albanin që mbaroj punë të banka, ndenja në hije, edhe që dhe thoja unë, vajtëm par dje neve të banka, thyu Albani lekët dhe tani neve kur mos të bëjmë kodë si të regullt, kur marim lek nga banka, si kur tërheqim, si kur marim brënda në bank, nuk i numërojmë, se supozohet që banka të jetë shumë korekte, po gabimi janë të numëruar lekët. Vete në shpi Albani, pim kafe, qa bëm, merë dhe më vazhdojmë ditën tonë të nesër me ndje, merë vlaj Albani në telefon dhe i thot, ore, më tha banka që duhet shkosh atia, duhet i apë numrin, duhet të flasësh, duhet të telefonosh, ku di unë duhet të kontaktosh me bankën. Nuk e di arsyem se, po duhet të flasësh, po i tregoj historinë e bankës. Dhe, merë Albani bankën në telefon, i thot a i djali, më vjen shumë keq, i thot që duhet të vish edhe njëherë këtu, se ka ndodhur një ngatres, ne të kemi dhënë 200 euro plus. Gjelëm neve. Edhe po thonim, po të nga kishtë edhe në 200 euro minus, do nga thoshin në të neve, kurën e kurës, sa të dilje nga banka, do thoshte i prishe, nuk të njohë fare,
Nëse vajti Albania atje, i numëruam lekët edhe dolën që sa kishin prishur, sa na kishin ngelur, dolën që na kishte dhënë vërtet 200 euro më shumë. Plus që ai kishte atje ja tregoi Albanit që ja kur i ke marr. Po ti kishte më pak. Do të thënë hajde merri se të ka dhënë pak? S'ka shansin, ata po thoja. Po ti kishte më pak në momentin që dole nga banka do të thoshte vjen keq. Jo, do të thoshte vetëm në angli mund të merr, do të thoshte që ti kam dhënë mangull. Mbasë, po. Në angli mbasë thoshte. Të kërkoj ndjes, po unë të kam dhënë lekët mangull. Po. Ndërkohë neve, një ditë më përpara ose dy ditë ku diun, ishim daluam te ku i ftohtë në Tepelen, tek ai restoranti i bukur që është bërë me dru tani dhe hëngrëm, pasi hëngrëm kërkuam edhe kafe. Dhe në momentin që Albani porositi kafet, i tha na bëj kafe edhe na sill dhe faturën. Edhe ai si duket harroi të shnonte në faturë, preu faturën, solli dhe kafet dhe ne i pam që kafet mungonin, nuk ishin në faturë. Edhe na vinte tiknim 10.000 lekë ishin ato shkretat, na vinte sikur do t'i vithnim atij 1 milion, sikur do na kapte me vrap po tiknim, nuk e bënim dot. Edhe i tha Albani, hajde pak ke na sill edhe faturën tjetër të kafeve, domethënë ja tham, edhe kërkuam që t'i paguanim, dhe pse t'ishte dikush tjetër edhe mund t'kishte ikur. Edhe po thonim tani... Edhe po thonim tani që t'ishte ai bankës në të kundërt, a do na thoshte apo jo. Po vajti Albania atje, i tha, t'i kërkoj ndjesë ai që t'solla prapë kështu, edhe... Kishte të drejtë, ja dham lekët e veta, nuk e mbajmë hakun në tjetrit. Edhe... Një gjë tjetër që më bën përshtypje është që këtu njerëzve kur ju ndalon t'i lësh të kalojnë te vijat e bardha, nuk kalojnë se kanë frikë. Po shkonim dje në plazh, ishin vijat e bardha, Albani ndaloi, një moshuar aty po rrinte. Albania bënte me shenjë, kalo, kalo, a i rrinte, ore kalo, hiq. Një minut aty, kalo ore këy në xhami. Okej, okay, ku po sas, mere me ty, më thas, do rritu në vapë, rrit. E pikëzës, ka frik të shkretët, more, se nuk ndalojnë këta. Kështu njerës, tani po vëmë të kafje, do pim kafen, edhe unë kam ardhur e armatosur. Dijet që kur të vime pushime të do ha, edhe ajo kafja këtu o sot. Do pim tani, e ne do flasim më vonë. Dje në mëngjes, shkuam edhe për të bërë analizat. Në vesajrë që vim këtu, bëjmë analizat e përgjithshme, edhe nuk e di se kur do t'i marim përgjigjet. Nesër, pas nesër, për sa ditë. Këto kemi bërë, sërse kemi bërë në një gjë, wow. E me qenë se nuk kam filmuar shumë, thash, okej, okay, sot do hapë dhe do filmoj dhe pikë. Kaq. Mbas e shkojmë dhe një çik tek ajo kalaja sipër. Ua, wow, jezur gjumi. Ua! Wow. Qa kafe do pim në tani kura i po fle? Shikoni pamjen tani se mua më keni parë, një loj jam si qisha që nga dite parë që më keni njohur. Kjo është, si të themi, rrugica kryesore e këti vëndit këtu, që quhet Vonica. Atje si për kemi një kala, mba se shkojmë pak që të shikojmë një qik pamjen, është lezeqëm. Këto varka, gjërat, atje poshtë kemi një ishull, një gadishull të vockël. Edhe kështu. Do ulemi të bëjmë një kafe këtu me pan një gadeti, kaq. Kafja e preferuar në Greqi është kjo. Me pamjen për balë të detit. Lokalin e kemi bosh shqyqyr zotit, vetëm ca që të këtu në një tavolinë. Edhe unë kuptova që ka marrë me shapkat e shpis. Lërë të shi. U vesha këtej edhe me shapka roza ndej. Të tregoj një qikë qmimet, nëse jeni kureshtar, këtu janë dy uj që bën 50 cent. Ky uj është, ky është uj i vëndit këtu, apo jo? Të qesmat e këti vëndit, e vonicës, pjet uj, edhe ata e mbushin e bëjnë në për bidona e sjellin dhe këta marrin thjesht një 50 cent për bidon edhe Freddo Espresso dhe Freddo Cappuccino që kemi marrun me Albanin bëjnë të dyja nga 3 euro. Po atje tek Karma sa kushtoj? 4 euro. 4 euro atje? Një kafe dhe ujë. Po tu? 4 euro bashk? Pa. Një kafe një ujë? Pa. Këtu bëjnë 3.50 bashk? Se këta marrin vetëm 50 për... Lëfka dhe ku? Mos më shkel shapkat e mija ti. Ku i ke shapkat ti? Si arrove dole me shapkat e bajnës. Me shapkat e dushit. Unë e ndjeva po më vinde fresë po beja kemë në këshu edhe kuptova që u që kam të gjishtat. Po, i mra pika kur i pashto. Po shëgjur që s'ka shumë njerës tani. Se ato rozë këto blu, o zot. Kuj bisha po fle. E zërë gjumi në makinë këtë, neve sa parkuam këtë e kokën në kështë zënë gjumi. Edhe, se në është pushë varsa në falë. Edhe, tani një fjeri prapë, këtë varsën me lë, mori dhurat nga prindir të Albanit.
kurse prindrit e mi bën varse pashkojnë vetëm Gjerdanin. Edhe vjet, këtë vit të dy varse ata, edhe vjet të dy donin brazilik. Po i bleu mami albanit edhe un thash mos i merrni juve brazilik, që mos të ketë dy. Desha s'desha vjet un u bë me dy varse këtë vit. Do ta marrim mami t'ia shkri. Dhe mami një nas buku me varse të këtij. Shikoni ambientin sa mua më keni parë. Këtu drejt është ulli, edhe po thoni me Albanin duket si ulli bonsai. Se nuk është shumë i madh si Vockër, po trungun e ka gjigant. Trungu kështu disa vjeçare është. Përse kështu si temë është e vogël. Mund t'jetë 2 metra. Shumë e vogël. Mësuar. Kushës gjua mamit dhe babit në gjumi? Kushës gjua nga gjumi? Kushës gjua? I lëshoj babi flokët e avulli një model të ri. Dhe o që kapsën. Se edhe kamarierja në tha, kjo qupa dite e cifë? Mori ti, thash, është gjallë, maj nuk është qupë. O baj këtë, fa më falë. Që që o që më kapsën. Hej Logan, si t'ja bëjmë ti mua bezë, do që edhim flokët? Sei vogël. Jesu mi logël. Jesu mi vodkë. Të gjithë njerëzit që e kanë parë thonë, "Ua, po këçi nga i vogël, duket i madh." Po unë kam thënë disa herë tash. Që ti duket i madh në video, po si vodkë. Mos u lëmsa. A dhe shtu? Ai sa lëvi sa ai? Jo, mëse kafsho atë, ta kafshoj kuletën të tush, që edhe? Kjo që mama. Popo. Qonkem, qonkem. Do t'bit kapi kamerën a i, lereti? Qonkem! Logan! Dhe suri! Hajde të mami, hajde, kapi kamerën! Rëmërën kem t'i ri, qulaq! Hajde të mami! E qull! Pu, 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 një presu! Hajde, hajde, hajde! Si është të mrazurati? Do vjerim duhan. Po, fix. Do vjerim u linjë. Ne vendosëm të vinim të deti, me qënë se nuk është shumë vapë. Qa bënë erë të tush? Qa bënë erë të të si vogër, qërë bënë? Dhe ikshë me babin plash? Kajriqë. Kajriqë, he, sa shumë vishapë. Ky deti këtu, Kajriqa, ishim djetë. Par djetë e kënjë detë tjetër atje s'kishte. Hikë me dadin. Veshëm brek të plajit, ku se aprema të etiketën që i varet ashtu. Po, nuk dhe kusë është dirë komajdare. Mos ka frika ashtu, se mos shketi duket. Dhe dhe është plokë më shqiptarë, të plotë. Sa po kaloj njeri me muzikë populore, këte kemi shqiptarë, ande kemi shqiptarë. O, të kese në mamma ty. Ka
në të shapratën. Po tani hajtë se i kam dhe robat e banjë si rozë, po që parë do lashtu. Ua, kjo që një ka shumë e mirë, se shfarë i fëtot. Yeah! Sa qef! O, sa qef! Këtu i doli një breshke madhe mami tënd? Apo ty, kujt i doli? Ty? Një breshke gjigande i doli Albanit këtu. O, sa qef! Yes, yes, yes! Ha, pjeri! Bravo! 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 Izum. Izum. Ja, ku është Kalaja? E ne ishim diku këtu për kafe. Ku është Kalaja? Ju tregova çfarë, domethënë jemi në të njëjtin vend. Nuk okay, jemi larg. Thjesht vajtem në shtëpi, u ndërruam edhe erdhëm. Po i pëlqen more? Po, po i pëlqen, more, po i pëlqen. Ta se u këmër darën? Dale, pëjtë. Se mos pishoj, Dogan, do të djegi gryka, po staj. Po, po t'i e frikat sa këti vëllë. Po t'lepin ty, po t'kafshon? Afrika të ku më më sti. Pa ullu si që e, ajde qik më këtejti dhe ullu të dy bashk. Që si mbaz? Që si mbaz atë? Bravo! Bravo, me dadin! Edhe me mamin! Sa i mos këllet? Kejtë në për tyje! Për që batë? Për që më gratë? Për që mirë? Për që më mirë? Për që më mirë? Për që më mirë? Hej, Logan. Bravo! Ona! Këtë drejt në unë të tush? Këtë tjë dhe që. Ishi duart? Lera? Dogan! Sesuri! Bravo! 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 Mami's baby! Ne të dy porim këtu. Logan piu cit. Tani porim. Dadi ne kemi shtrirë. Ish kreti po me rreze. Edhe un po dolla që kam arruar ti marr çunit një bluzë të avesh tani për sipër. E solla me pampers. Edhe si kam marr asnjë rrobë. Po jar gavecim. A bash se më vlave. Edhe po e mbajtëm shtrën me peshqir, po filloi të grindet se do të lëvizi dhe do të heq peshqirin.
që si e heq. Ha. Logan. O mishi njom. O mishi pulës. O mishi njom. Po më shikojnë njerëzit të ditë që më po kjo që bën me kamera ndarë. Kam përshtypjen që është shqiptare e që po më shikojnë. Besoj. Ashtu Logan. Po filmojmë thoj se shoqet e YouTube-it duan video. Thoj. Shoqet tona thoj duan video. E ne po filmojmë. Kam veshur sot të rrobat nga Shein, rozët. Shumë të rashme dhe shumë bukur kam pëlqejnë. Aba, aba, aba. Uji është shumë i mirë, po mos të kisha çunin do isha në det tani. Okej. Okay. Ora vesh ti? Bën mirë të rrish tuti. Jo, nuk e prekim kamerën me dorë se e prishim. Sidomos me dorë me krip. Ky që nga deti shqiptarëve, vetëm shqipot gjoj. Dhe zi blicin, shoku im. O të kështën mama, o të kështën e mama. Dhe buru si i mamës, dhe suri e mamës. O gjo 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 gjo, unë thashtë do të azin dhe gjumi, po shpresoja. Po jepja gjoks, po që do që s'fleti. Piju sa deshi edhe u zgjua. U qua do më thënë. Oh, na, si e hape ti këtë? Që pas ke që në lukën. Pa fillon të flujere. Ja, rikë shtuti, mos fëtojsh. Rikë shtuti të mos fëtojsh. Se po flujnerë. E ta mendosh që ora po shkon 2 dhe nuk është ai dielli i nxehtë, shqyrë zotit. Se po të ishte dielli i nxehtë nuk do vinim, po po fryner. Alo. Po. Po. Po li goca vet. Çka mi goca thoj? Un jam te deti. Jam te deti unë goca, no. No, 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 no. No, aty janë gocat. Gocat janë aty brenda, po. Thoj, goca, që kemi? Haj, thoj. Haj, goca. Haj. Unë jam të deti. Haj, goca. Kjo është telefoni mamit. Apo po i thoa kjo është telefoni? Ma se ka fsho, a? Po të ofte, sa dritë sa shumë të dua. Po nuk rri me një vend, o zotë sa shumë të lovë. Të lovë shumë ti. Që nuk rri me një vend. Ka pu ti mama unden. Ta. Ta. Kanë kaluar disa orë që nga momenti i fundit që hira bateria. Që filmova, vajtëm në plazh, pastaj vajtëm në shtëpi, hëngrëm drekën, fjetëm gjumë, zgjuam, i dham çunit për të ngrënë, u bëm gati, edhe po dalim, kemi ardhur në Lefkad, këtu te vendi ku dalim po thoja se të gjithë, që është vendi më... Po thoja që kemi ardhur në Lefkada, në vendin ku është vendi më i njohur ose të themi qendra ose ku diun, më i njohur i Lefkadës, ku mblidhen pothuajse të gjithë. Është plot me turista, tani është plot me njerëz, por po fryn shumë erë siç e kuptoni. Nuk është dha që ftohtë, po edhe një kështu të vjen ta pas. Ke ftohtë? Nga që është komplet e hapur, është komplet deti nga të dy anët edhe andej. Edhe jemi si në gryk në mes tani neve që fryn. E kështu, nuk është se bëm ndonjë gjë të madhe, prandaj nuk filmova mbas dite. Kemi bebusin Logan, që e kemi veshur një lloj me dadën. A po, ndruan veshjet. Unë kam veshur të fustanin që i ka këto të çarat nga Shein. Kam marrë të çadrën. Të çadrën. Wow, vapa njerëz. Kam marrë të çantën që e kam bler në AliExpress, edhe kam vendosur një kaps që është kjo që kam bler tek Shein. Edhe këtu kemi çunat. Me të bardhe dhe me këto këmishat bojqeli, gjyrat të detit, edhe birin aty. Logan?
Dhe gocave, hai! Që kemi goca? Hai! Dhe është mësuar me kamerën, ajta, nisari drejta e kamerën bërë ashtu. Sigur dhe flije, ta një Logan, sa mirë dhe ishte. Ja, edhe vëndi. Të të tregoj pak edhe nga qëndra ndi më tanë. Tani po përëndon, është ora 8:20, 8:30, dhe qëka atje lishtë. Kemi djelin afër përëndimit. Edhe është fix për të dalë. Hey handsome. Shikoni ka lezet, ora është 9 edhe shikoni që bëhet. Duhet të shtysh njerëzit. Jo si në Angli që vetë ora 6 edhe duket si vendi i vdekur. Ba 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 ba, thaj mama tira. Për ke mamin? O, që ni? Bara mirë që këtë valodheni me fityrë këtejse. Se? Ba ba ba. Ba ba ba. Ba e këthem shu karotën se po fyrë dhe shumë erë pra ndaj. E këthem se. Ta një e pashë qelbësirë të grimishin. Ajo ku vete ashtu ajo me brek? Na falni goca. Shë unë jam e pa e djelëzuar e shkreta, e këthem djarin të se frunë të erë. Mos isha kletë të tjetë, ty isha kletë të tjetë në tokë. Plot turist. Plot me turist, duke. Edhe plot me shqiptar. Ti nuk do të rrish xhiro, imagjino të lemin kafe ne, po po po. Mos do të kon kafe këtë sot, sot xhiro. Mos do të pish kafe sot rrotë? Shiko çfarë bën. Pa. Do të bëhet me punën e. Ma, do të bëhesh. Fiksimi im filxanët, po këta këtu janë të më dhejnë. Të u bës me kika. Që kjo kamë në shtëpi? So cute!
are mâna pe që këshu më shpëdo. Nesa po ullëm në kafe, të kjo Karma, që është kafja më nice dhe bën kafe shumë të mirë. Unë ka marrë një macchiato, të vatsken, me qënë se piva sot një Freddo cappuccino. Atje të kë qyteza tjetër. Edhe ta një thashtë të marrë më mirë një kështu. Albani mori Freddo espresso në ti të preferuar. Nuk e ndroj me asnjë gjë. Edhe nuk e traktone, nuk e ndroj me asnjë lloj kafe e tjetër. Përsa unë më kthesh shpirtit e macchiatoja. Ndaluam për t'i bler çunit një lodër, që ka lodi poshtë. I blem këtë tek një dyqan me lodra. Se kam haruar ti marr lodra me vete. Kisha në fakt ai do lodra të reja, nuk do ato që kishim në shtëpi. I morëm këtë dhe kjo bënte 4 euro. Në Angli kjo do bënte 1 pound. Edhe i ka shumë të sigurt ato se ja provuam, se kisha frikë mos i kputeshin. Një palaço domethënë. Këtu është Bilbil, edhe do t'i frym të rrugës nesër, do kënaqemi. Lozi një qik edhe tani po i jep Albani një biskot. A i shtonte, 2 minuta të lojnë të me atë. Nuk shuhet me lodër e re kjo tani. Për herë të parë po japim biskota, se si kishte provuar. Do me thënë, kështë ngrëm vetëm ata ushqimet që janë për beba, edhe ushqimet që i gatoja unë në shtëpi. Tani, i dam biskota dhe po e përqen shumë. I dam edhe një ditë për djetë, kur ishim prapë këtu, e hëngri. Dua edhe një unë, këto ishin shumë të mira. Jam kështu. Edhe brenda ka ishin një krem shumë të mirë. Shumë të mira. Hëngra një nga ato të zese ato në partje. Ka si marmelade, marmelade mollë. Vërtet, ashtu ishte se të si dalova do të qien. Me qarlafi në dhëmë gryka. E kemi përjetuar të tre ndryshimin e klimës. Ditën e parë Logan kishte temperatur 37-8 vija. Pasta i dhëmë bi gryka Albani, tani më dhëmë gryka mua. Ndryshimi klimës bëri punën e vetë. Kujdes, bëri punën e vetë. Sa jo gota e vetë, po t'ja fustë në qanë, i deluj, sa jo shtypet. Vëtëm ato i mora. Nëse jeni kurios edhe për çmimet e ky lokali që mbahet si më i miri, këtu kemi Freddo Espresso, ajo që mori Albani bën 3.50, po Logan, këtu kemi Espresso Macchiato bën 3 pau, këto të dyja kafe që sa e vogël është e imja, vetëm një 50 cent diferencë të tush. 3 euro Macchiato, e 3.50 ajo. Edhe 50 cent ujë, si që bën të latje, për sërish të pau. Njërës ka plot, nuk duan të din sa është ora, ora ka bëjtë në 10. Këto varë ka këtë janë shumë të bukur, japin këtë janë një tjetër panje. Edhe këtu
ura që nuk gjendet kur bosh është vetëm me njerës që bëjnë fotografi, si do mos kur ishte për rëndimi qëpar, edhe dikujt i ra ose telefoni ose nuk e di diçka e rënd, se u dëgjua shumë zhurme madhe në ujë. E qau dikujt telefoni. Shikoni pak çunat e mi. Abe qik çunin kështu t'ja tregoj? Si se treguam robot. Po varse në kanë apost? Paska. Jo, po se ata një nëse, është fakt. Jo, jo, thjesht lëre se a kisha parë. Po shik, po të... Të dy me të bardha. Po, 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 po. Ore, mora cak, më kraj kokën more. Po do vëtë, su, su. Neve, unë gritëm nga kafja, edhe tani do shkojmë për të blerë suflaqe. Tek dyqani që bën suflaqet më të mira që un kam ngrënë. Më kujtohen këto suflaqet këtu, tek ky dyqan që shkojmë tani, edhe disa suflaqe të tjera që kemi ngrënë në Agrinjo. Për herë të parë atje kam ngrënë suflaqe me pul dhe ishte gjëja më e shijshme që kisha ngrënë, kurse tani do t'i marrim me derë. E preferoj më shumë suflaqen me mish derri, edhe ky këtu i bën fantastike, do t'o tregoj. Nëse vini ndonjëherë, pse jo të mos i provoni. Bollu pu thot ju të dy se po ndjen xheloze, kaq po ju them. Kaq po ju them. U kënaq shumë duke parë dyqane, drita njerëz, duke dëgjuar shumë muzik. Ju bësh kur tu. Edhe kështu njerëz, do shkojmë atje, do ham, në fakt do t'i marrim me vete, sepse... Tu s'ta hapin rrugën. Do t'i marrim me vete se çunin të flutë të gjinte dhe do hanë në shpinë, nuk u lemi dot për të vënë atje. Shikoni ç'a bën këto të dy. Kaç po ju them, mos u puthni më. You are a few day. Yes, I am. You need a few day. Sa më më pyetën ato mbrapa. A je youtuber? Qarë thonë more, se si marrë vesh? Ha? Po flasin për mua, do më thënë. Oh my god. Ky është vendi që ju thashë që bën suflaqet më të mira. Çunat vajten të porosisin, unë po pres për jashtë. Dhe shoj që pas kanë sot, se të miro sot. Shikoni kë këto. Pas kam frik. Pas kam frik. Ka katër këtu dhe dy këtu. Shumë të bukur. Nuk e di tani qa ratëse papagaj duhet të jenë, po... U të kecen! Ajo pjesa, komplet kjo pjesa këtu, është gjitha e mbushur me varka, edhe po t'i shikoni duke në sipër, duke ndo me thënë këto në gjërat, që mbajnë velat, edhe është komplet, vazhdojnë që andej, edhe është gjitha deri tuti, është shumë e madhe, nuk duke tani, se është natë, plus ka makina gjëra lokale për para, po është plotër për shumë e varka. Edhe pasaj aty është një parkimi madhe, edhe vazhdojnë na pas pjesa e qëndrës ku ishim ne. Po lëvizje ka shumë, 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 shumë. Këtu do Logan t'i gjithë rrugës. Logan! Logan! Të vëtës! O që shkri o sot? O që shkrim neve, ore? Tani jemi përsëri fiks të rruga ku hapa videon. Që ju tregova sa po erdhëm këtu, edhe po ikim për shtëpi, morëm suflaqet dhe do t'i ham në shtëpi se Loganit po i vjen avash avash orari i gjumit, e sa të na filloj të na bëjnë namin atje, më mirë tham po i ham në shtëpi, të pak të në të sistemoj qunin njëherë.
duke ikur, më falën duke xhiruar rrugës, duke ikur për dosë vllaqet, më pyetën ishin një 4-5 goca çuna të vegjël. Edhe njëra nga ato tha, "Je youtuber?" Në anglisht. Po, i thash, "Jam." Edhe, "Okej, vazhdova ti." Kja ata erdhën pas meje. Edhe më thanë mua, "Si e ke emrin në YouTube?" Edhe desha, "Okej, emri im për të huajtë shumë i vështirë për t'ia dhënë për ta shkruar ata vetë." I thash, "Ma jep telefonin të ta shkruaj unë." Ma dha telefonin dhe kishte tastierën e telefonit në gjuhën greke dhe unë greqisht nuk shkruaj dot. Edhe i thash albanit, "Hajde shkruaja pak në shqip." Edhe këta, je shqiptare, rastisën edhe këta që ishin shqiptar. Edhe, okej, dha shemrin tani dhe do më bëj subscribe. Edhe nëse e shikoj këtë video, një përshëndes. Edhe më bë shumë qejfi që më falet. Edhe kështu. Tani po ikim si që thash. Kemi dal nga ajo qëndra e zhurmshme edhe kthej është pak më qetësi. Deri tani që shi se mban ai. Sikur ka një leck po e mban. Edhe ati, vjen qef që mbat. Hajde Logan. Ço shkrim o Logan. Ço shkrim o Logan. Do flesh direkt sa të vëm shtëpi aman. Tani po më pëlqen kjo era. Se duke ecur prap sa do djersinit çik, po sa të vëm në shtëpi o zot sa vap që është shumë vap më hape. Ktu fryn më shumë erë se sa tek vendi ku jetojnë prindërit e Albanit. Aty është pak më qetë. Mos e puth me, se do t'a shikoj mami im. Mami im i thot Albanit, mos e puth, se më ngjeloze. Se mos e kam këtu t'a puth. Sa e flasim kamera. Edhe kështu njerëz, me që se po ikim për shtëpi, do t'a bëjmë mbylljen e videos këtu, që të mos e zgjash shumë, se bëjmë videot shumë të gjata, edhe për mua është shumë e vështirë që t'i editoj, se kusht të lëth, on juve. Edhe shpresoj të këtë pëlqyer, nëse po mos harroni të më bëni një like edhe subscribe, e ne do shihemi në videot e tjera. Bye bye. Good night. Ti di ideja bëri dhe ai. Ju tha natën e mirë. Ti. U çuçi, këtë ke makinën? Natën njerëz, natën.